Në kulmin e sezonit turistik, pushuesit ngren shqetësimin se hapësirat e plazheve publike në Vlorë po zaptohen sërish nga privatët. Sipas tyre, në zonën e Zvërnecit, bizneset nuk po i binden urdhrit të autoriteteve, pasi po vijojnë të zgjerojnë hapësirat. Ku e ke vendi publik ti? Ku ai kishte para 5 ditës, para 10 ditësh 5, i vuri 500, erdhi policia, e thuri, ditën tjetër ai shtoi. Unë për mua ka dhënë lek. Viku tjetër i shtoi. Ne verim këtu gjitur, është dhe korona gjasme, është dhe korona, i themi korona. Po ku e ka vendi publik Rama? Për plazhin si jemi tek Nice nuk është e punuar. Edhe Rama tha që nuk do ketë në plazhe private. Urdo. Do ketë, po do jenë si përpaqet dhe për të kufizuara. Po shiko sa vend kemi ne. Ja, shiko. E kemi shumë të kufizuar plazhin publik. Jo, nuk respektohet. Jo, nuk respektohet fare. Dhe prandaj nuk jam e kënaqur. Përkrahas kësaj problematike, pushuesit thonë gjithashtu se mungojnë vrojtuesit e plazheve, pasi kullat vijojnë të jenë bosh. Nuk ka, tani nuk kemi parë. Duhet këtë, apo jo? Po duhet këtë për këta fëmijët e vegjel më tepër, se marim niprit e mbesat, kemi frikë. Ja, vim edhe vetëm tani, se kemi frikë. Plazhi nuk është punua, për si vjetë. Pse? Nuk e di pse. Jam shumë i kënaqur nga plazhi, si vjetë duket si dhe më i pastër, sepse anijet nuk po hedhin më, si duket edhe nga situata që është, janë mbledhur gjërat qikë më shumë. Është kulla, po nuk ka vrojtues? Nuk e kam parë, them të drejtë. Duhet jetë. Ministria e Turizmit ka premtuar se këtë vit 50% e plazheve do të jenë publike, por një gjë e tillë nuk ka ndodhur në realitet.